Wanda Nara nuk një limite me pozat e nxehta që publikon në rrjetet sociale. Nëna e 5 fëmijëve tërboi ndjekësit në Instagram me foto nudo. 33 vjeçarja pozoi e shtrirë mbi një kal, tërsisht e zhveshur duke vendosur në pa format e saj bombastike trupore. Bashortja Mauro Icardit nuk la vend për imagjinatën me foton seksi. Biondja Jorse her pas here ndan me ndjekësit imazhe të zjarta duke i çmendur të gjithë. Madje nuk heziton të ekspozojë dhe asetet e saj.